Mirë se mi kesha pjesë stretë për shëndetje dhe mirë se vini në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Është një tillë veçantë, kam një koleg sot nga Gjilani, por që besoj ai punon nga Prishtina, na ka nderuar sot me pjesëmarrjen e tij Betim Romak Zeqiri. Mirë se vjen, pak edhe për historinë e emrit. Mirë se gjeta ande, për historinë e emrit, realisht emri nuk kam Betim, po ka ndoshta 15 vite ose më shumë. Që kam jetë Romak dhe e kom cek para disa jave në një emision në Kosovë. Nuk e di ende kush është ai person që më ka vendosur emrin Romak, po di të them që nga stadiumi kam jetë emrin Romak. Shkaku që edhe me Romën, jam tifoz i Romës, edhe ka pak tifozat Romës, edhe për atë më kanë thirrë Romak edhe më kanë bërë. Ka, thash, 15 ose 17 vite që e muaj këtë emër, nuk është turprohem nga emri im për kundrazit, se është një emër shumë domethënës, por më ka metë Romak edhe tani realisht përveç familjes nuk më thirë kërkosh Betim, të qëtë Romak. Faleminderit për sqarimin. Një kuriozitet e vogël, kur e kontaktova Betimin, e pyeta si ta shkruaj te titulli, ta shkruaj Betim apo Romak, si është më korrekte për t'u shprehur, dhe vendosëm ta quani me emrin e artit, AKA Romak Zeqiri. Unë të falenderoj që pranove ftesën, ke ardhur për të ndjekur ndeshjen e kombëtares, e di që ke pasur kohën e kufizuar, por ndihemi nderuar që të kam për krah sot ku do bisedojmë për futboll, më ajsa na jepet mundësia. Edhe një përshkrim të shkurtër për ndjekësit e pjesës tretë. Romaku Betimi është një nga shkruesit më të mirë, sipas mendimit tim modest, përsa i përket futbollit në Kosovë. Nuk kemi pasur njohje personale, thjesht profesionale e kam lexuar edhe si gazetar, tani e kam derin ta kem për krah. Ke qenë këtu 2 ditë në Tiranë, trego pak për ndjesitë gjatë kësaj kohe. Po ande Pikës pari të falenderoj për ftesën, është knatësi me qenë mësafir i yti. Në Tiranë kanë qenë 2 ditë jashtëzakonshme, me një fitore që kemi, e kemi sigurua dhe kampionatin evropian, pasi tani vetëm do një mrekulli ose do një luftë e tretë botërore që na shkon këtë ndër. Kanë qenë ditë vërtet mira, ditë ku ishte gjithë shqiptarët e lumtur, nuk kishe probleme, do me thonë të gjithë flasim për futbolin, gjë që duhet ta bëjmë do shta gjithë ditë, vetëm të jemi dhe si populli i kësushëm, të flasim për futbolin, për gjërat bukura, se si popull bëllë kemi vujtë edhe tani është kua të flasim vetëm për gjërat mira. Përsa i përket gjërave të mira, Betimi është një nga njohësit më të mirë përsa i përket edhe legionarëve, termi që përdoret për futbollistët e kombëtares, po edhe përfaqësuesit të Kosovës që luajnë jashtë vendit. Ke disa intervista të mira ekskluzive, je goxha i përparuar përsa i përket kontakteve. Ke pas 2-3 miq dhe informacion që kanë luajtur si te Kosova ashtu edhe Shqipëria apo më shumë se 2-3? Nëse i bëjmë bashkë atëherë bëhet një informacion 2-3, po. Realisht të Shqipëria Berati në kam mikë shumë të kush, kapitenin, do më dhonë njërin nga mbrojtësit më të mirë edhe në Serie A. Pastaj është Ylveri që ka luajtur edhe në klubin e qytetit tim, Ylver Ramadanit, të drita e Gjilanit, po. Arpënor Muja gjithashtu ka luajtur në klubin e qytetit, të drita, Mirlin Daku gjithashtu një shok i imi, Taulan Seferi, e me radhë, me shumicën kam njohje shumë të mira. Pastaj mos flasim për te Kosova, pasi realisht janë shumë i afërt me të gjithë dhe ka nga ata që edhe i kumftu nga viti 2014 tek ne, kom bo një farë pune për afrimin e tyre të Kosova, kur ka qenë periudha shumë e vështirë. Mund të ndërpres pak edhe të ndalemi të kjo pikë, sepse ti je një nga njerëzit që ka kontribuar më shumë për afrimin e shqiptarve që të luajnë futbol me Kosovën, që nga koha kur Kosova u njohë nga UEFA si një federat me drejtat plota për të garuar në eliminatore. Mund të flasësh pak për atë pjesë pa njohur për publikun shqiptar të Shqipërisë? Po ande, realisht nga viti 2014, ende para pranimit, kam bashkëpunu me trajnerin Albert Bunjaku, që ishte në atë kohë, kur kanë qenë realisht kushtet shumë të vështira dhe futbollistët e Kosovës kanë luajtur ndeshje miqësore, por nuk kanë pasur as sigurim, kanë rreziku realisht shumë se disa nga ta dhe kanë pasur probleme, kanë prishur kontratat me klube, pas i kanë orë të zhvillojnë ndeshje miqësore, shembull e kemi
ești sulmuse në Albert Bonjoku, Enes Alushi, kanë rëziku shumë, po si një gjallë që do në vendin e ti, kam gjetur këtë formë të ndihmoj Kosovës, duke bisedu me futbolistët, pasi jo të gjithë kanë njohuri ashtë mëdhaja për futbolistët që luajnë për Evropë, si që kemi ne si gazetarë. Pa tjetër. Dhe më thonë, kam gjetë kontaktet, kam kontaktu, kam bisedu, i kum pyt për rrëthmonësis marrë me lujtë për Kosovër. Realisht i kum krytë të gjitha punët fillim e shtunë me x lojtarin, pastaj e kum njoftu trajnerin Albert Bonjoku. Mund të shkosh në Frankfurt, në Zürich, në Oslo, të atakosh... Ke bërë një loj ndërmjetësimi? Po, ndërmjetësimi, kuptohet. Vetëm i kom dhënë trajnerit, gjithë shka është e kryer, vetëm tani ti shko takohu, sqaroja planin, pasi në atë kohë Kosova nuk ka pas ndonjë skaur që ka përcjellë futbollistët. Shumë e qartë. Po të kthehemi pak më herët, sepse unë sinqerisht të kam thirrur për të folur për aktualitetin, po nga natyra këtu dhe pjesa e tretë jemi kurioztar për të njohur me origjinën. Si u afrove me futbollin edhe si vendose më pas të kontribuoje si gazetar? Me futbollin. Realisht kam nisur të luaj futboll te drita, por sa po fillova dhe ndërpreva në moshën 14-15 vjeçare, nuk është vazhdova më shumë. Po gazetaria më ashtu ka qenë profesioni që kam dashur më shumë. Shpesh herë ka ndodhur që filloni mësimin nga ora 8, derisa unë u futesha në klasë në orën 9 duke qëndruar te kioskat, duke lexuar të gjitha gazetat. Kam qenë pasionant për gazetarinë dhe u kry shkolla mesme, isha në mjekësi në shkollë të mesme, vendosa që të vazhdoj në gazetari. Ndrova krejtësisht rrugë? Krejtësisht rrugë ndrova dhe... Si e pritën prindit, Roma, këtë vendim? Nuk është i ka përqy, si do mos babit, pasi është një farmacist, në Gjilane dhe në shkolla në shkollë në mesme të farmacis, hatri i ti, se nuk është më përqen mjekësia, por gjithmonë në mendje kam pas me vazhdu me gazetarin. Edhe për këto duna mi u falenderu pa tjetër Besnik Batushës, atëherë kryer redaktor të gazeta Vetme Sportive në Kosovë Sport. Rastësisht jemi njoftu në Facebook dhe kam pas një fanpage të Romës, po së të isha lajme her pasere dhe pesho që po i pëlqen lajmet, kush është kë Besnik Batusha, kryer redaktor, po bisedaj me tëtë, pa kejtë krym gazetaria, që jo, thosh, halo, sa këmë kry shkollë në mesme, abete. Edhe ma da mundësin, do më tonë me postu se me mi dërgun fakt lajmet në redaksie dhe në atë kohë, në vitin 2010, ta që jem një ndemë Roma Gzeqirë në gazet, ka qenë gjëja më e mirë. Kështu kam vazhduar një vet e gjys, kam postuar nga Gjilani, pastaj më kaftuar në Prishtinë dhe kam vazhduar rregullisht punën. U zhvendos në redaksia dhe po. Tani aktualisht ti kontribon me shkrime për gazetën Telegraf, po. Një projekt i njohur në Kosovë për sa i përket edhe shtypit sportiv. Dy fjalë aty për ambientin, për kolegët, unë shumë nga çunat janë aty, janë edhe lexues të pjesa po. Tretë gjë rastin ti përshëndes edhe shpresoj të jenë mirë dhe të kenë kaluar mirë këto ditë profesionalisht, por ndoshta pak disa kureshtje rreth ambientit punës. Po, ande, Telegrafi është besoj portali i parë shqiptar, pasi ka tani bën 16 vite që është në treg, edhe është një ambient shumë i mirë, me kolegë shumë të mirë. Unë po futëm vitin e 9, në fakt jam futur vitin e 9, janë arrivej 9 vite që jam pjesë aty. Kam pasur gjatë kësaj kohë ofertë apo qash është ambienti i mirë, pritja ka qenë shumë e mirë, dhe më thonë, e kom si familje dytë, është perfekt gjithë shkate, kam lirin, kam duart e lira, që kuaj shka dua, dhe më thonë, është pa dushe mediumi më i mirë në Kosovë, mos dhe më gjërë, është mediumi më i mirë dhe jom krenor që jom pjese një mediumi ka shmallë. Pra me një metaforë futbolistike, titë tek Telegrafi e si De Rossi të Roma? De Rossi u largu në fund për një vetë, si toti. Faleminderit për sqarimin. Këto dy ditë luajti Shqipëria, luajti edhe Kosova. Folëm pak në fillim bisedës sonë për gëzimin e fitores
se Shqipëris, fitoj dhe Kosova dhe me shumë bretar nga kampionati vendas. Qëfar gjukimi ke, qëfar mendimi ke? Është bukur me në fond që futbolistët nga kampionati kosovar futën në formacion, s'pari grumbullohen, pasi ka kohë që e ngriti zërin për një gjë të tillë, edhe nëse nuk janë në planet e trajnerit, mjafton të grumbullohen 4-5 nga kampionati, si që ka vepruar dhe Biazi në vitin 2016, gjithmonë kemi pasur 4 ose 5, edhe nëse nuk kanë qenë pjesët 8 meqe, s'kanë qëndruar në tribun, po grumbullimi ju kanë ndihmu shumicë lojtare për me gjithë një kontrat jashtë, pa realisht ata kanë qenë potencial, në momentin që kanë dalë jashtë edhe jumbo pjesë e grupit edhe formacionit bas, kanë bartin barën kryesore. Kam qenë domethënë një dhëtar që të ftohen gjithmonë më të mirët e kampionatit, pastaj është aty trajneri edhe për ta vendosur dhe vetë futbollistët çfarë tregojnë në stërvitje dhe trajneri që vendos nëse meritojnë me startu, me qëndru në bank apo me qëndru krejt në tribunë. Jam i lumtur shumë që lojtarët si Lumbard dhe Lova, Qendrim Zypa debutuan domethënë nga minuta e parë. A besohet që krejt rastësisht këto dy javë të fundit redaksia e pjesës tretë ka një fanel të Lumbard dhe Lovës edhe një të Qendrim Zypës, edhe të Qendrimit dhe kemi edhe të Varur këtu, edhe sinqerisht po mendoja përpara se të nisnim këtë bisedë që dy çuna dje kanë luajt në Kosovë, ëh. Nga minuta e parë dhe ishin padyshim ndër lojtarët më të mirë në fushë. Dhe pa parë. Domethënë ka qenë shumë e mirë për ta dhe besoj që ky grumbullim me kombëtarën, me përfaqësuesën e Kosovës do t'ju shërbej shumë edhe për ta bërë një hap të madh në karrierë, pasi janë duke zhvilluar një kampionat shumë të mirë, po luajnë ndeshje të jashtëzakonshme në ligën e konferencës, sidomos dyshja Delova Zypa që ishin gjigant ndaj Dinamo Zagrebit. Dhe januari po shkurti nuk besoj se do t'i gjejnë në papën Kosovë. Shumë e vend. Emra të tjerë nga kampionati vendas që mendon tani në gazetari jemi, domethënë nuk jemi takticien, po që me njëri teatrin edhe mund të shprehemi ndonjëherë. Për shembull, mua m'pëlqen Adnart Mehmeti i kampionatit tonë, që mund të jetë emër potencial si për Shqipërinë ashtu edhe për Kosovën. Po nga kampionati i Kosovës, mund të ketë emra të tjerë që ti mendon që duhet t'i jepet krah. Unë e kam cekur një muaj më parë, isha te Joni Ajeti në emision, Edvin Kush, kapiteni i Ballkanit, të dashur të ftohet, por u ftua nga Malizi. Debutoi me 2 gola, shkëlqeu, dhe thotë është një futbollist që ka cilësi, por tani Kush duhet harruar sepse ka debutuar me një ekip përfaqësues tjetër. Është rrëmbroja një ishlujtar, themi ashtu, i përfaqësues së Kosovës, pasi ka edhe ndeshje të zhvilluara që po lun nivele shumë të ulta me dritën, po është më i miri në fushë. Gjedal të Roni është një nga dopsit e mija, Roni. Përse bënë si qëndër me sushore, si qëndër me rojtë, në lëtar shumë i... Dhe atë kemi shie në njëjtë. Roni e meritan pa pik dyshimi ftesën, duke marë parasysh Kosova vua në ato pozita. Është pastaj Muharrem Jashari, edhe ai pjesë e dritës, ka lojtar realisht shumë të mirë që meritojnë domethënë ftesë nga Kosova, por nuk e di pse po ndodh kjo injorim. Realisht me këtë muaj pak janë kthyer sytë te kampionati, ndoshta shkaku edhe i dëshpërimit të madh që na sollën ato ndeshje. Është interesant që sa herë ka kështu, le të themi, shtrëngata për sa i përket mungesës rezultateve, hidhet syri nga kampionati, edhe hera e herës dalin emra lojtar të vlefshëm, futbollist shumë të mirë. Apo na i thua të dy fjalë për Mirlind Dakun, jo për atë zgjedhjen e tij për të luftë Kosovën ose për të luftë Shqipërinë, sepse nuk jemi të interesuar hiç për të hyrë ato polemika, po do doja dia më shumë Shqipërinë, nëse nuk luftë Kosova, luftë Shqipërinë. Nëse nuk luftë Shqipëria, le të luajë Kosova kushdo që është ai. Shumë e qartë. Po e kisha dëshirë më tepër të njihesha ose të njiheshim edhe kush na ndjek, edhe kush do ta ndjek këtë bisedë me historinë e tij, edhe familjare, sepse me sa kam dëgjuar është rritur në një ambient ku ka hasë edhe vështirësi, jo vetëm sportive, por edhe familjare. Ne kemi parë pak kohë te Kuksi faktikisht në Shqipëri, po. Edhe më vonë nisi rrugtimi në Europë, edhe dje bëri një lojë shumë të mirë me kombëtarën. Mirlindin e ceka më herët që më falni. S'ka problem. E ceka më herët që e kam bashkëqytetar, është Gilanit, edhe është një djalë vërtet i edukuar, është një djalë entuziazëm shumë. Edhe
është një djalë që kur ta shohin dy klubet e qytetit Drita dhe Gjilani, duke luajtur për kombëtarën shqiptare, duhet ju vi turp që nuk ja kanë dhënë rastin. Do të thotë dy klubet e qytetit nuk ja, ka marrë përgjigje negative këtë, duke i thënë se nuk je për futbollte. Shkon është kapiteni Gjilani tani Edison Çiku që ishte pjesa e Ajvalis në atë kohë. Dhe trajneri Sunaj Keqi i thot na duhet një sulmues. Edhe Edi që është rritur në Vilindje në një mahall dhe kam shtëpi të afër. Do të kam një të njohur shumë sulmues i mirë apo dhe ka trupin e gjatë edhe shkon në prova te Ajvalia. Pas refuzimit që ja bën dy klubet. Edhe realisht edhe babai i tij e ka përmendur që pas refuzimit që ja bëri Drita dhe Gjilani ka thënë ndërprerje karrierën, vazhdo ndihmoj vllahët me kuzhina, ka vllahë vetë një biznes me kuzhina, që ka thënë vazhdo me kuzhina, po momentin që e merë Edisonit Ajvalia, ju lindi shkërqen në ndeshjen e parë që në ngëllë. Pastaj ja ofrohet një kontratë, zja mund t'i themi kontratë, një marveshe, po një marveshe, dhe te Ajvalia realisht bën shumë mirë për 6 muaj para se ti beson te Lapi, Tahir Batatina, ku edhe aty shkëlqen. Është Osijeku, është një rënje prapë, vjen te Kuksi, kthehet Osijeku, rënje edhe më e madhe konsideroi rikthimi i tij në Ballkan. Ballkane, ku shënoi shumë gola. Po, realizoi mbi 30 gola dhe atëherë erdhi dhaj oferta Amurës në Sloveni, ku realisht bëre shumë mirë dhe besoj që është dashur të ftohet edhe më herët, si nga Kosova, si nga Shqipëria, nga njëra, pasi ka pritur shumë dhe tani po dëshmon që vërtet ka cilësi. Tash është një lojtar që ka vuajtur shumë për të arritur deri këtu dhe tani me plot të drejtë ka të drejtë ta shijojë suksesin. Vetëm një detaj që dua ta ndaj me gjithë shikuesit e pjesës tretë, ka qenë dikon viti 2016-2017, isha me Herolin Qalin, ishte lojtari i kombëtarës shqiptare dhe përfaqësues të Kosovës, në Qilan duke pirë kafe edhe erdhe mi lindi. Do të thotë, ai ishte pjesë e Ajvalis ose Llapit, nuk u kujtohet sakt. Por, i thoj ke Herolindit që një ditë, kemi me qenë bashkë lojtarë të Kosova, aq ka pas vetëbesim të madh që do të arrijë deri në kombëtare. Nga njëherë mundi shpërblehet dhe ne lumturohemi si tifozë, sepse këto janë shembuj më pas edhe për të rritë që dëshirojnë të bëhen futbollistë ose janë rrugë në futbollit që nuk duhet të dorëzohen. Për shembull, një emër tjetër që duroi shumë derisa i erdhi mundësia që Jasir Hasani, po tash 6 nesër ka shënuar 3 gola dhe të gjithë e ka bezdit që noj brënda zonës gjuën nga larkë. Edhe kjo një rast tjetër për shumull që i zhvilluar në kampionatet lokale, që priti, tani është, domethënë, nuk po them snajperi, po është një nga lojtarët që zgjidh situata për kombëtaren tonë. Një tjetër shembull. Për Ilber Ramadanin, më the që e ke parë herët e Drita në Gjilan, dje ishte një nga më të mirët fush për kombëtaren. Realisht, Ilber Ramadani po ma kujton Amira Brashin e viti 2016. Ramadanin kam pa fillim e Shteferizaj, pastaj shkëllqeu Shteferizaj, shkoj të Prishtina, nuk kishte ato momentet matë mirët e Prishtina, jertit e Drita. Dhe pas shkëllqimit të Drita, brenda 6 muajve apo një viti, e bleu Partizani. Dhe Ilber Ramadani realisht ma kujton kapitenin e Kosovës, Amir Ramani, që është një lojtar që ka bërë hapa shkallë. Asnjëherë nuk i ka përcyer dy shkallët, pasi e ka një karrierë shumë interesante, dhe më thonë duke unë gjitër kampionate dhe realisht ishte më i mirë në fushë dhe besoj që të letë që do të qëndroj vetëm këtë vetë. Me ndonë që do të ketë prap një ngritje? Sigurisht që do të ketë ngritje, pasi forma që është duke treguar si me kombëtarën, si me Lecën është në breslënse, është diçka shumë e bukur, edhe po shohim edhe mediat italiane që çdo javë bëjnë artikuj të ndryshëm për paraqitjen e tij shumë të mirë. Edhe gëzohem që një lojtar, ashtu të themi, që ka vuajtur shumë për të arritur këtë sukses, po ka sukses, po luan bukur edhe është lider.
Është lider në mësueshën e Shqipërisë. Po gjendjen e gazetarisë sportive, si e shikon në Shqiptari? I ke bezdi këto lajmet bombastike të portaleve të gënjeshtra? Unë jam adhurues i klasikës. E di pse të pyes, sepse duke lexuar shkrimet e tua të gjata, domethënë dukesh pak... Jam adhurues i klasikës, ande, edhe... Po realisht tregu po e kërkon ato. Lexuesit po kërkojnë, është një ndryshim drastik, mund të themi, sidomos vitet e fundit. Edhe duhet ju përshtatet, përndryshe nuk mund të mbjetosh. Realisht, të rejnë telegrafi kemi edhe ashtu punët e ndame, jemi 5 kolegë, dikush merët vetëm me sportit ndërkombëtar, dikush tjetër me vendore, me legionarët, kështu që jemi të ndamë, dëmëdhonë, dikush bënë nasi lajmi bombastike, unë vazhdoj me këtë klasikën time dhe po kombinohemi mirë. Po, më mirë ka qenë përpara gazetaria sportive, definitivisht në trojë shqiptare se sa që është tani. Unë kam një kështu bezdi personale, faktikisht, kur shoh kolegë, pa dash përmendë emra, po besoj kush është lexues i rregullt edhe mund të hamendsoj se për cilat pjesë të kësaj pune bëhet fjalë, kur kërkojnë edhe përplasjen në përpustime, kanë atë qefin, në fakt me bo dualizma, me sajuar situatë, dhe më thënë që, okej, mund të sjellë reagime një për një, po krijon antipati, sepse kjo rrugë vazhdon, ti shkruan sot, merë 10%, po do shkurë dhe nesër, pas nesër. Edhe ndoshta edhe njëri unë që ti e ke vënë vështirësi, me këto shkrime, pas 2-3 ditësh do të kesh punë me të, kupton, do kesh ndoshta do ta marrësh intervistë ose do të shkruash një material vlerësues edhe të bëj burrnia, si më thon. Në radhë parë je njëri, pastaj edhe profesionist. Fiks. Edhe unë mendoj që sporti duhet mu shikuar ana njerëzore, pastaj ajo ana profesionale. Se kjo ana njerëzore ka bërë që unë të kem këto kontakte me futbollistët, pasi asnjëherë nuk e qes anën profesional, dhe më thonë, për një shkrim cili do qofta aji, ta hun pas një shok, nëse lëndoj dikon, që kam duhet aji. Që vlerë ka? Cili ka qenë qasti më emocional, më emocionues, më i bukur për ty, që e kujton me më shumë dëshirë gjatë karierës të ndësi gazetarë? Unë t'i përmendë, është 3 muaj viti 2016, pranimi i Kosovës, me drejtar plota në UEFA, kam qenë në Hungari, të më thonë, kanë qenë janë edhe sot atë fotët, lëtë gëzimi, ka qenë një ditë e jashtëzakonshme, e mrekullueshme, edhe sigurisht ndeshja Shqipëri-Zvicër në Lens, ku isha prezent edhe aty, nuk mund të përshkruaj me fjallë, sa bukur ka qenë, sa qëfar entuziasmi ka qenë, fëtyrat e shqiptarëve, më duket sikur mbrëmjën e 12 shtatorit në Tiran. Të gjithë të lumëtër për të parë një Shqipëri që luante për herë të parë në kampionatin evropian ishte diçka spektakulare. Por mund të aceki edhe padyshim momenti më i keq që kam përjetuar në stadiume ka qenë ajo humbja në Elbasan ndaj shtetit fqin. Më thonë vitin 2016. Fqinit verior? Po. Ka qenë momenti më i të mërshëm, do më thonë që e kum përjetu në aspektin emocional, pasi jo vetëm unë, po të gjithë shqiptarë që ishim të pranishim në stadion, kam përjetuar një shok, pasi nuk e prisnim realisht të unë pasi. Po, përsa i përket mbrëmjes kur unë ngrit droni, me sa di unë ti ke një nga të bluzet që janë veshat natë nga futbolistët e zotë tronë ti, qëfar kujtime shke edhe si është përjetuar ajo në Kosovë, jo vedem në ambientin gazetaresk, po edhe në shoqëri. E kam fanilën Ermin Lenjonit. Të veshur atë natë? Po, të veshur atë natë, bile kur më ka ardhur, ka qenë edhe me Gjak, pasi si Lenjoni, si gjithë futbolistët tonë, i treguan atyre që nuk lejojmë dot dhe ta prekim flamurin tonë që është i shajtë. Ka qenë shumë emocionu se isha në zyre, tuk e shiku ndeshjen, bashkë me koleket edhe kur ndodhi ajo të njëtë në ku edhe krenor me ato që bënd jemt, por edhe të mirakos vëse qëfar për ndodhë me ta. Provoja vazhdimisht, ti telefonoja, pasi kisha shumë meq aty, por vetëm vonë më kanë këthyrë përgjigje që jemi mirë,
normal kanë pësuar disa grushe edhe në tunel, pastaj mi kanë treguar të gjitha, edhe nuk e harroj dot që kanë qenë vetëm dy futbollist serbisë që janë sillur njërzore me futbollistët tonë atë. Ka qenë ish lojtari i Chelsea-t Ivanović. Po, Ivanović dhe ish lojtari i Manchester City-t Kolarov. Janë dy lojtarët e vetëm që kanë tregu anën njërzore. Të tjerët, përveç do përdojnë polici, sigurimi që janë sjellur si kafsh të tjerët, edhe futbolistët tjerë kanë vepruar njëjtë si policia. Si njerëzit që janë fushë, si policia. Shumë e qartë. Edhe harua të ceki. Pas asaj, pas i u qetsu gjithë situata në Beograd, pas një orë ka pas fest, jashtëzakonisht madhe në Prishtinë. E njëjta fest si kur të fitonim Evropianë nëse botrorin, pasi realisht ishim veni vidi vici, kem pom fituam. Shumë e qartë edhe sjarimi latinishti ishte shumë e vend në këtë rast, po emocionet e radhës kur do t'i përjetojmë, apo parashikon ditë mira për futbolin tonë, edhe pse ne nuk jemi parashikues tu. Po ande, realisht, kombëtarja shqiptare është në rrugën e duhur. Besoj që ka ndërtu një grup, falë edhe trajnerit Silvini, ka ndërtu një grup shumë të mirë, që dhe e artëmja po shijet e ndryshme, pasi përveç atyre lojtarëve të vjetër që janë disa, ka edhe shumë talent të ri. Shembull mund ta përmendë në Smushin, që personalisht mendoj që është talenti më i madh shqiptar, edhe më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Ka shumë lojtarë të ri që premtojnë për të ardhmen, do të thotë nëse vazhdon me këtë rrugë Shqipëria do të mbledhë edhe talentet e tjera, edhe nga të rritur në Zvicër, Gjermania apo shtetet skandinave, edhe e ardhmja e Shqipërisë po duket shumë e ndryshme. Mos të harrojmë faktin që kanë dy mesushorë që jashtëzakonshëm në te grup mosha të Unisoni, që është Berisha dhe Bajaziti. Super lojtarë të dy. Pësa i përket Kosovës, gjendja nuk duket ashe mire dhe besoj që duhet ndryshimet mëdha, ndryshimet që prekin se cilën pikë, si në tek futbolistët, te stafi, te menaxhmenti, pasi nuk po shoh të ardhme. Realisht të gjithë kemi dëshirë të shohim si Shqipërinë ashtu dhe Kosovën sa më lartë të jetë e mundshme, po ka probleme dhe problemet zgjidhen vetëm duke ndërhyrë. Për momentin besoj që do të zhvillohen këto tre ndeshje te Kosova dhe duhet me patjetër të ketë ndryshime në mënyrë që të kthehet ajo Kosova kur e quani Brazili i Ballkanit. Tani nuk dua të bëjmë përsëritje, është folur shumë këtë javë, por është një realitet që meriton të përmendet bashkë me shokun ton Redin që nga ana tjetër e kamerës po na filmon dhe po na ndihmon teknikisht. Ne kemi kaluar 17 orë shumë të bukura, domethënë vajti ardhi në Prishtinë për konferencës futboll i u përball me një skuadër, domethënë total që Europa ka emër, atmosfera e jashtëzakonshme në stadium, gjithë njerëzit që kishin shkuar atë ditë për ta respektuar eventin edhe për t'u përgjigjur, domethënë rëndësisë së asaj mbrëmjeje, sa e ke ndjekur Ballkanin, çfarë mendimi ke për këtë lëvizje aty në Kosovë, edhe okay, ky është një mendim i imi që po tani është model për t'u ndjekur. Realisht është bërë model për të ndjekur nga ka 4-5 vite, pasi edhe nëse nuk ishte shpallur kampion 2 vite, ishte shumë afër dhe bënde lojë të bukur. Ballkani është bërë një, ta themi në thojza, një mini Barcelonë, po lunë një futbol spektakular dhe kjo falin edhe trajnerit Ilir Daja, që mendoj që është më i miri, trajneri më i miri shqiptar se bashku me Mirel Ljosën, dhe klube tjera duhet të ndjekin modelin e Ballkanit. Një klub me ambicje, një klub që po shet talent, dhe një klub që po arrin suksese. Realisht, thash mini Barcelonë, por edhe mund të quajmë një Skënderbeu 2.0, pas se njësoj po veprojnë, të thotë, po luajnë futbol të bukur, po fitojnë trofe,
Po shesin lojtar në Evropë dhe mendoj që është vetëm fillimi për Ballkanin. Nëse klubet tjera duan t'i bëjnë ball, atëherë duhet të bëjnë çmos që t'ja marrin titullin, ashtu të them, t'ja fitojnë titullin në fushë. Rëmbejnë kurorën, po. Po, pasi Ballkani duke vazhduar të dalë kampion, atëherë fiton, do më thonë fiton shumë para, rritër bugjeti i klubit dhe skuadra tjera nuk do t'kenë shanse. Ti afruan, sepse forcuan gjithmonë. Është model për të ndjekur dhe duhet komplementuar nga presidenti Arsim Kabashi deri tek drejtuesit, stafi teknik futbollist, atë është janë thjesht duke bërë rregulli. Edhe ajo që të bën më shumë përshtypje është fakti që pothuajse i gjithë grupi është shqiptar. Domethënë pavarësisht se nga cila treve Shqipërisë janë gjithë lojtarë, domethënë që i kemi pa në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut që tani po dallojnë dhe po përballen si denj në Europë, për shkak të një rasti që ishte rasti i Gripshit. Ktu ka qenë lojtarë që luante dhe luante te Skënderbeu, flas kur Skënderbeu ishte në nivelet e larta dhe synonte titull, po edhe shrit sportivisht tani sot është futbollisti pa pikë dyshim më i mirë në Kosovë që bën dallimin, mjafton edhe nëse nuk luan 90 minuta, mjafton një lëvizje dhe fiton ndeshjen. Zgjidhje ndeshjet, bëri përsipër për shkak të i Kreziu, shumë lojtar i shpejtë që shënoi golin me shumë lojtar i shpejt, ka qenë 2 vjet e drita, nuk është që u ambientua. Almir Kreziu, mos gaboj, ashtu që ka. Nuk është u ambientua shumë mirë, ndoshta edhe për faktin se kishte disa lëndime, edhe realisht pa kush e ka pritur as për të ndërtim. Po është duke tregu ndeshje shumë të mira dhe pse jo, ndoshta edhe ai mund të jetë një nga lojtarët që do të largohet drejt Evropës. Po shkojmë drejt fundit sa bisede, do të pyes pak për sfidat e radhës profesionale që shikon në horizont karrierën tënde Betim Romak Zeqiri. Sfidat e radhës është ende për momentin jam pjesë e telegrafit e përmendë. Kemi disa projekte me kolegët e punës, ta them Lavdimin, Dritonin, Shkumbinin dhe Bardhin. I përshëndesim sërish tuaj, ne si përmendëm dhe me emër. Edhe po mendojmë tani të sjellin risi, ndoshta edhe me të rikthejmë intervistat me video. Kam një si projekt të u thoj drejt Evropës të disa futbollistë. Lecuza ju intereson shumë që ka bëjnë futbolistët të jashtë fushës, pasi të gjithë kanë njohuri vetëm, i shohin vetëm në fushë, dhe shumë interesante të t'ja sjellim, dhe më thonë, që ka bëjnë mirë Lindaku në një ditë të zakonshme, shembull e mora, ose Art Nërmuja, ose Vera Gjimshiti. Është një nga projekte që besoj që fillon para fundit të vitit, dhe do jetë një diçka shumë e bukur. Mirë, ta bëte një pyetje të fundit nga një lojtar që si tifoz ke pas pritshmëri por nuk i përmbushi. Shqiptar. Unë kam një për shembull, po të ndihmoj, po ai është rikthyer tani Arlinda Jetin, prisja aty ishte ministri i mbrojtjes për shumë vite, tani është bërë zëvendës ministër së kohës fundit. Arlindi pas një pauze, tash është rikthyer prapë dhe është bërë lojtar vendimtar tek lloj. Ndoshta Hekuran Kryziu ose edhe Herolin Qala, dy lojtarë që kanë pas potencial të jashtëzakonshëm, por i kam miq të dytë. Nuk realisht të luash në Lucern dhe Cërë është arritje për dikë, po unë mendoj që Hekuran Kryziu ka pas cilësi të luaj edhe në Serie A, edhe ashtu pak jam dëshpruar pse nuk i ka bërë atë hap. Edhe për Herolindin, po flasë Shalën, edhe ai ka pas cilësi shumë të mëdha të luaj në kampionate shumë të mëdha, po mendoj që këtu edhe fati është pak, nuk i ka përcjellur fati. Do të thotë, kum pas pritshmëri shumë të mëdha për të dytë dhe më kanë dëshpruar ashtu në fojza, të them, pasi nuk kanë arritë aty ku kanë ndoshën. Mirë, për të respektuar pak edhe prejardhjen tënde nga Gjilani, po edhe skuadrën e zemrës, se ne gazetarët gjithashtu e kemi nisë, kemi qenë tifoz fillim edhe pastaj nuk kemi... mund të jesh gazetar pa qenë tifoz edhe është, domethënë kush thot kundër të ngjen, një nga lojtarët e mi të parapëlqyer 10 viteve të fundit ka qenë Ardian Cuculi, mbrojtës shumë elegant i dritës Gjilanit, ndërtia gjithashtu edhe i Shkëndijës të Tovës, apo edhe Partizanit e Kuksit. Këtu në Shqipëri ishte knajsi të kisha këtu Romak,
Edhe shpresoj të shihemi e të dëgjohemi sërish për të mira, nëse ke dëshirë të shtosh diçka të fundit. Jo, vetëm desha të falenderoj që për ftesën. Në Shqipëni ndihem jashtëzakonisht mirë, do më thonë Tiranë, sepse Shqipëri është nga Janina në Lugi në Shqipëri dhe ndihem shumë mirë në Tiranë. Faleminderit shumë për ftesën. Respekte. Faleminderit gjithëve miqtë dhe mikesha që ndoqët këtë bisedë me Betim Zeqirin, ose si që njihni me emrin e artit e Romak, një nga penat më dalluara, tani shkruajmë gjithë në vërtas tjera, po është me gjithë me një nga penat më dalluara që shkruajnë Shqipë për futbolin, derin takimet e arqme, juroj, shëndete dhe respekte.